Dëgjoj tani. Poezi nga Timo Floko, Xhelozi e detit. Det, sa duheshim atëherë. Kur se kuptova se më ngrije kurth kur zhytesha thellteje. Me dallg përpirse në fortun, frymën ma merje. Pastaj, bregut më përkëdhelje. Me ledha valësh edhe dehje. S'mundet dot për hir të së vërtetës të ma merje jetën se t'i dija hilet. Në vite nga ajo kohë ftohëm, si dy dashnor të largët mbetëm. Kufi i vendosëm mes njëri tjetrit edhe undam heshtu. Mbrëm, për inatet vjetra meskine, fundose një imazh në bregun e syve, gjithë fotot e kaltërsive i përpive, i fshive, i naçor me dallg zemrimi ndaj qiellit plot yje. Ti se ndjen fajin, hakmarrjen primitive, por unë kam një vend të shenjtë në zemër ku i ruaj kujtimet. Sa të bjerë stuhia do të vish në vete. Ti mi mbylle për nga herë portat e të fshehtave. Kur nuk e mendoja se ajo urrejtja jote ata viste, dashurin do ta vriste. Si harove netët kur syt ti mbylle si i verbër, shpërfillja yjet feksës, mahnitës mbi vete, gjithësin, teksa shija poshtë i harruar thellësit. Ty ta falje det, jo qiellit dashurin. E fundit fjalë, kush dashuron, fal. Unë prap të dua. Xhelozia vret, kush dashuron, vuan. Timo Floko. Det o det i kaltrit, ti këngën time ma dëgjon.